ambienti kulturor në mbar Kosovën në vazhdimësi konsiderohet i varfër me aktivitete dhe i mangët me suksese që veçojnë këtë fushë. Edhe në komunën e Gjilanit dhe rajonin e Anamoravës në përgjithësi, ky ambient vlerësohet jo sa duhet i kënaqshëm. Në lidhje me këto fusha dhe rëndësinë e tyre, artisti Nagib Berisha konsideron se duhet bërë më shumë. Ambientin e përgjithshëm kulturor në Gjilan ai e ka vlerësuar relativisht të varfër, duke nënvizuar se manifestimi tradicional Floka i Janorit është aktiviteti më i rëndësishëm i cili në një mos plotson boshllëkun e kësaj fushe. Mund me thonë që skena e kulturës dhe aktiviteteve artistike në Gjilan, sukur thujan krejt Kosovën, mungon. Kohë pas kohë ka aktivitete, si aktivitet maj rëndësishme dhe maj begat, pra edhe për artet pamore tonat, por edhe për artet skenike dhe artet tjera, është Flaka e Janorit. Ajo disi peshpeton paka shumë këtë jetë kulturore, pas asaj, Hove ka, por jo, në tansime marë, pra, është bukur e varfër. Teatri, na e dim gjithë se ka funksionu mirë, kove të fundit diska kanë gecjen të, nuk është aktiviteti që duhet me, për shumë me pas, ose që se ka pas Gjilani maherët. Piktori i mirë njohur Gjilanas njëherit profesor në Fakultetin e Arteve në Prishtinë ka folur edhe për të arriturat në këtë drejtim duke u fokusuar në Shkollën e Arteve Pamore. Ai ka vlerësuar punën dhe aktivitetin që zhvillohet në ngritjen dhe përgatitjen e nxënësve të kësaj shkolle, artistës së nesërmes, ndërkohë që ka vënë theksin te mungesa e përkushtimit për galerinë e qytetit. Kuadër edhe gjenerata të reja kemi, unë po foli pikrisht për artin figurativ, për artet pamore, ku tash që 3-4 vite funksionon edhe shkolla e mesme e artit, e cila me një mund të madh është aktivizu, është melu, dhe tash ka prurje të mira shembull e marim, nështë ta mundet hala dhe matë mire me pas, por edhe para kësaj ka pas të interesu, si të mos pra në fakultetin ton kanë ardhë edhe vajzë edhe djemë, edhe me suksesi kanë kry, pra nuk është që nuk ka kuadrë, por si do kudo, na e kemi një galeri këtu, e cila disi i kryn, ndoshta kove të fundit ka me të thuja si loj një galeri me një farë rrunga, si loj koridori, po sa do kudo apet ma mirë këte se sa iqë, por nëse ka mundësi komuna me bo një galeri, po sa që me ku aty për shemë do të punon një staf sa do i vogël, pikrisht pra një drejtor ose një person që u heqë galerin, edhe që vjen do një artist pra, qoftë nga Kosova, qoftë jashtë Kosovës, edhe ka ku orientohet, edhe ku bën pyetje për ndonjë ekspozit, atëherë kishte më qenë më mirë. Piktori Berisha ka folur edhe për shkollën e mesme të muzikës, duke vlerësuar punën që bëhet aty, ndërsa ka theksuar se jeta e begatshme artistike që e ka identifikuar Gjilani në të kaluarën, kove të fundit sipas tij është më e varfër.